Ujori, karriera. Duhet të jeni më fleksibël për të shmangur ndikimin jo të shëndetshëm të mjedisit profesional dhe dështimin. Qëndroni të durueshëm dhe praktik në komunikimin dhe mos veproni sikur jeni ju gjithmonë të drejtë dhe duhet të pranoni dhe sugjerimet dhe këshillat e kolegëve, por dhe të korrigjoni sjelljen tuaj. Nëse keni sukses, mund të presni një rritje të ardhurave. Ka përcimin e vështirësive që shkon paralelisht me transformimin personal për të cilin keni shumë kohë që keni nevojë. Shëndeti. Jepini vetes kujdesin që ju nevojitet për të shkuar në një masazh, parukeri, manikyr, pedikyr, relaksimin e një banjo aromatike. Krijoni një atmosferë kënaqësie dhe relaksi pas çdo ditë pune. Dashuria. Kënaqësia për një partneritet vjen me një shprehje. Është bukur të jesh me dikë, antenat e të cilit do të jenë të ndjeshme për të tjerët, që nuk do të imponoj asgjë që e kupton nevojën tënde për pavarësi. Nga kjo shtresë mirëkuptimi mund të rezultojë një pushim ëndrrës së bashku, ku do dëshironi të qëndroni deri në fund të verës, por realiteti sjell sfidat, ndaj në fund korrigu do të gjendeni në një konflikt serioz.